shumë. Përshëndetje. Përshëndetje shpan. Falenderoj shumë që jeni këtu. Të lutem rahato, nuk kisha si më të mbyll ndryshe me Rona Nishliun këtë sezon. Kënaqësi shumë e madhe që jemi me ty, edhe pse që sa kohë jemi të planifikuar këtë intervistë, mirë po ja, më në fund edhe un jam po ndjehem mirë që nuk u përmbyll sezoni i parë pa qenë un pjesëmarrës. Dhe faleminderit shumë për mundësinë. Të lutem. Unë thash ka pata me thënë fillim të emisionit për ju, sepse i thash disa gjëra që janë shumë të ditme për publikun, sa i përket Rona Nishliut, një karriere të gjatë, po ashtu edhe atë se çfarë është dokumentuar në për televizion, në për ekranë, sa i përket karrierës tënde. Më thuaj kjo për ju, ky vit si po karakterizohet për ty? Ky ka qenë një vit mjaft i bukur për mua deri në këtë moment, një vit i cili ka nisë me shumë intensitet qysh prej janarit, që zakonisht janari është gjithmonë me pak aktivitete, pak i zymt, po, ndërsa nuk kam pas hiq kohë për as për zymtësi e as për të mendu, sepse kam punu intensivisht, kanë qenë muajt e fundit në radio televizionin e Kosovës, edhe ka qenë një punë intensive që bëja, domthonë, pas atij orari për një ndërtimën të madhën që e nisa vitin e kaluar në Mitrovicë, dhe po punoja fort për edicionin e dytë Mitrovica International Jazz Days, edhe ka qenë një punë e madhe me ata të cilët ju bashkuan kësaj nisme, me artistët, koordinimi, kontaktimi, ftesat për të sjellë diçka që vërtet është e veçantë për audiencën Mitrovicase, por edhe për gjithë artdashësit ose muzikdashësit që duan të vinë dhe të na vizitojnë në Mitrovicë. Gjithashtu un kam tash edhe një status tjetër sepse jam nënë dhe kam dy fëmijë të vegjël, edhe natyrisht që ata janë prioriteti i jetës si në jetën time, mirë po gjithsesi atyre ju kam dedikuar nohës pothuajse 5 vjet, bardhyli 3 vjet e kusur, për domethënë akoma, edhe kam qenë totalisht e distancuar nga çdo gjë tjetër dhe ka qenë fokusi te ata, mirë po tash normalisht që duhet jetojmë, të punojmë, të përmbushemi edhe si individ, edhe mendoj që edhe fëmijët duan një nënë e cila është e realizuar, po që është prezente. E kuptoj. Edhe ata von ju kemi tregu, në fakt prindrit e mi edhe bashkëshort ju ka tregu që un këndoja, ka tregu videon e Eurosongut edhe mami te skena. Edhe sot që vishim kështu për shembull që isha aty arti, a kemi shku te skena? Domethën po. Kështu që viti ka qenë kogja aktiv edhe po. Edhe pse jemi në gjys, ma mos të kesh kuptohemi, kemi edhe një 5 muaj është tjetër. Edhe një 5 muaj është tjetër, po kulminacioni për mua do të jetë muaji i gusht, sepse domethënë që brenda këtij 2 muajore, pra do të ndodhë festivali, edhe është kulminacioni i aktivitetit, sepse e gjithë puna, e gjithë përkushtimi do të kurorëzohet në ato natë festivalit, ndërsa për shtator tetor kam një dy aktivitete të cilat mezi po i pres, edhe natyrisht që sa ko po them që do ta publikoj edhe një këngë këtë vit, po asesi nuk po bëhet. Nuk po i vjen mendja. A je lodhur pak nga gjithë këto angazhime, nga gjithë ky dëshirë dhe ky pozicionim e gjetë balancin mes familjes, qenurit nën, pastaj edhe puna, angazhime, festivali? Jo, nuk mund të them që jam lodhur dhe nuk e di, nuk më pëlqen të nënshtrohem lodhjes asnjëherë, edhe mendoj që njeriu gjithmonë duhet të shtërroj gjitha energjitë e veta, ta sfidoj veten, sepse kështu edhe rritemi, sikurse kur shkon në fitness për shembull, në gym, që ti ushtron edhe çdo ditë mundohesh shumë e më shumë. Edhe unë mendoj që kështu duhet mundohet njeriu, normal, ekziston edhe koha pauzës edhe pushimit, edhe gjitha këto janë pjesë e përditshmërisë, por gjithsesi mendoj që sot jemi në këtë botë, është mirë që të punojmë, të mundohemi sa më shumë, të nxjerrim më të mirën nga vetja, të jemi bashkëpunues me të tjerët, edhe të lëmë diçka pas vetës. Kjo është ideja. Sepse për me flajt do të flajmë pastaj gjatë, kështu që ta shfrytëzojmë kohën sa jemi këtu. U bën shumë vite skenë Rona Nishliu dhe kur takohem unë me artistrin dhe kur kam artistrin në studio, të përmendin shumë si inspirim për ta, si një vendosje standardit në përfaqësim që ka pasur Kosova, po edhe zëri kosovan për gjithësi. Më thuaj, kur ke nisur karrierën, e ke parashikuar rrugtimin e karrierës tënde kështu si është sot? Si në vitin 2024, për mos qenë shumë specifik, por e ke paramenduar kështu si emër skenik, si industri? Shumë pyetje me vend, se unë edhe asë njëherë s'ma ka bëtë dikush këtë pyetje, e po më vjen mirë që ma drejtove.
Un kam qenë shkollë të ulë muzikës në Mitrovicë, sefta tashko 5 vite dhe 1 vit këtu në Prenk Jakova në Prishtinë. Mandi jam pas regjistruar dhe si në degën instrumental për piano në shkollën e mesme. Mirë, po zgjedhja ime ka qenë gjimnazi. Pra unë qysh herët, dëshirat edhe orientimi im ka qenë diçka tjetër. Unë kam studiu diçka tjetër për muzika, ka qenë pasioni im. Aty ndodhi një ndryshim drastik kur erdhen ethet edhe unë vendosa të marr pjesë. Donë aty ka ndodhur një lëkundje sepse unë një kthesë shumë e madhe tek Rona, po. Sepse pas shkollës, domthonë që prej momentit të gjimnazit, domthonë unë vendosa që nuk do të merresha me muzikë her pas here, kështu, po jo aktivisht ose jo shpesh, edhe po kur erdhen ethet ishte viti i katërt në gjimnaz, edhe unë mora pjesë, mandi faz pas faze u kualifikova, edhe arrita deri në top 10-shën më të mirë, edhe aty mu rindez dëshira për të marrë me muzikë. Por asnjëherë, asatëherë, nuk e kam pas qëllim që unë të jem kështu aktive gjithë kohës, edhe të jetoj nga muzika, të merrem intensivisht me muzikë, edhe muzika të jetë, si më thënë, aktiviteti im primar. Pa marë parasysh që gjithë njerëzit të më njohin për këngë, pavarësisht që unë kam punuar, më thënë, në shoqëri civile, në televizion të Kosovës, gjatë, në radio, po të ndryshme. Po më bërë shumë kurios, sepse me gjithë talentin që ke pasur, që është dëshmuar një moshë më hershme të ndën, se nuk e ke parë si profesion, se nuk e ke parë si diçka që mund të asiguroj jetën së muzikë? Jo, nuk e kam pasë, edhe nuk e kam ushtru, më thënë, si profesion, përveç momenteve që ka ndodhë diçka, ndo një pjesëmarje në festival, edhe ka pasë sukses, edhe ka ecë për shembull vetë vetiu. Edhe Rona Eshtiu është imponuar si një amër shumë aktiv i skenës, pavarësisht se... Unë, do më thënë, mua ashtu më kanë identifikuar, si dikush që është aktivisht duke u marrë me muzikë, për jo. Unë jam marrë me faza shumë të shkurta, për shembull në fazën e Eurosongut. Aty kom qenë shumë e dedikuar, sepse nuk e di, ishte një befasi fitoria në edicionin e 50 festivalit, pastaj ajo ishte një rrugë me shumë përgjithsi, edhe që s'kishe mundësi që të paraqitesh hajtë në çfarë do forme, edhe aty normalisht që unë dash maksimumin me kapacitetin tim edhe në përzgjedhjen e njerëzve të cilët më shoqëruan, krijuan videoklipin etj., sepse për produksionin e këngës është kujdesur Radio Televizioni Shqiptar dhe kemi pas një eksperiencë në LA e cila jashtëzakonshme, po nuk e ka pas fatin, fatkeqësisht as para ardhësit, as ata që erdhen pas suës të punojnë në ato studio prestigjioze, për shembull si Ocean Ways edhe Capitol Records, ku janë prodhuar albumet më të rëndësishme në historinë e muzikës botërore. Edhe vërtet e ndjej veten me fat, se edhe pse nuk kam qenë aktivisht e përfshirë në muzikë, domethënë nuk kam punuar sistematikisht, prapë se prapë edhe në ato momente që thjesht e kam pas ndjesinë që duhet të punoj diçka, nuk e di, natyra, universiteti, Zoti, nuk e di që si ta definoj, po më kanë dhënë shumë dorë, që thojnë, edhe nuk e di, ndjem me shumë faqë që kam pas mundësin të jetoj disa përvoja, që njerëzit mundohen me vite e vite e dekada, edhe nuk e kanë shansin. Rona, përmendje Festivalin Europian të Këngës, unë si gazetar, nga këndvështrimi i gazetarit, kur është kënduar për herë të parë kënga para se të fiton të festivalin në Shqipëri dhe ka pas komente jo shumë të mira për këngë. Po, e vërtet. Unë si gazetar e kam parë gjitha truketim të ndin me një këndvështrim pak më ndryshe, sepse qëfar është kjo këngë që nga përfajtëson, qëfar është kjo duke, pse ka shumë bërtim kjo këngë. Pasaj, kur rezultoj shukseshëm në Eurovision, ishte një 360 shkallësh që gjitha ata që patë mendim negativ u këthyën në pozitiv. Pse me ndonë që jemi kështu që kure kemi një vullë nga jashtë, pas taj me thonë pritë se koka kënga e mirë, pritë se përfaqësimi pas ka qeni mirë. Mendoj që kjo ndodhë gjithë kontë, aqë ma te për kur bëjtë fjallë për përfaqësime, sepse aty mandej ka debatet në dyshme pëse kjo jo aj, kjo mund nga përfaqëson të më mirë, mandej që ka ndodhë para prakisht, qëfar lojt këngve jam përfaqësu dhe nuk kam pas rezultat, pëse të shkoj edhe një këng e tilë, dhe më thënë që është me vuajtje, me vaje, me klithma, ku ta dihun qëfar epitete ka pas atër për këngën suse dhe për mua personalisht, mirë po unë me thënë drejten as pak nuk jam marrë me komente dhe nuk e kam kështu shprehje dhe jam totalisht indiferente. Ashtu dukesh, që se ke natyrë as pak. Heq, do më dhe nuk kanë. Unë nuk e di, nuk është që, do më dhe dua ta vendosi këtë murë, po thjesht
sistemi në formë automatike, sistemi im, domthonë në formë automatike e krijon këtë barierë edhe thjesht asnjë koment nuk ka mundësi të ndikoj te unë. Mirë po, ndoshta kjo është edhe arsyeja pse unë nuk mund të punoj shumë shpesh, sepse nuk jam e kënaqur hiç me materialet. Unë, me thënë drejtën, kam demo e demo në shtëpi që prej vitit 2012, edhe nuk po përzgjedh dot një këngë e cila mendoj që është shumë shumë e bukur edhe për nime meriton me u lancuar, dhe gjithë më kritikojnë familja, shoqëria. Po të kritikoj edhe unë tash. pse po skuadër publikojë një këngë se skuadër? Jo, ka shumë dert, se duhet të ndjehem fillimisht unë shumë mirë, mund të jem e sigurt, jo pse aty s'ka, aty ka material shumë të mirë, po gjithsesi është për mua, muzika është, nuk e di, ëndra më e madhe që kam pasë në jetë, edhe nuk kam arrit asnjëherë me bë kompromis. Në momentet që kam bën fillimet e mia kompromis, jam ndjej gjithmonë keq pse i kam marr ato vendime, dhe kam thënë, okay, më mirë nuk do të bëj, por në momentin e duhur do vi një material i duhur që unë do të ndjehem shumë mirë, edhe okay, do ta këndoj, pse jo? Se fundja unë nuk është se skënd, unë këndoj kështu për vete gjatë gjithë kohës për ta mbajtur edhe kondicionin e kështu. Mandej, meqense nuk po gjeja materiale të mira, të reja, unë vendosa të punoj me muzikën e vjetër. I kam kriju dy albume me muzikën e vjetër, bashkë me Edon Ramadanin, Nesim Agjunin, Kiril Tufekçevski, e kam grupin, jemi kuartet, Ronan Ishliu kuartet, e trajtoj muzikën e vjetër shqiptare të rajoneve, gjitha rajoneve të banuara me shqiptarë, të shku në Tetove, në Qamëri, të Arbresh, të dëmëdhën ka një shumë të vjetra cilat i kemi riorkestru në variant jazz, ato i kam performu her pasere, dëmëdhën 3-4 koncerte në vjetë, ndoshta. Po nuk kam sjell materialet të reja që e di që nuk është mirë, po... Shpesoj që të mbushet mendja dhe mos t'i stërmendosh shumë. Mos t'i stërmendosh shumë, po dhura nga diçka nga Ronan Ishliu. Vetëm edhe pak duat ndalim tek Eurosongu. Paraqitja jote vizuale ka bërë një revolucion shumë të madh, edhe vetë tek festivali, ata e kanë gjërsuar shumë, po edhe përgjithsisht tek muzika shqiptare, pavarësisht luku me dreads, i cili përfaqëson një kulturë shumë ndryshe, një kulturë shumë të rëndësishme në botë. Më thuaj pak, si e parashikove vetë gjithat performancë, gjithat dukja, pat ndërhyrjet mendimeve tjera, apo ti doje ashtu? Oh, tash me tregu një gjë që të cilën nuk është se kam diskutuar në për intervista tjera, sepse edhe nuk më është bë pyetja. Ne kemi qenë ekipi më i vogël i Radio Televizionit Shqiptar ndonjëherë në Eurosong. Ka qenë edhe problematika që ne kemi pas, domethënë të gjithë ata që mund bashkoheshin ishin nga Kosova me pasaportë kosovare, nuk udhëtonin dot në Azerbejxhan. E kuptoj. I vetmi ka qenë për shembull ekip shtesë Bekim Lumi, i ndjeri regjisori, i cili ka realizuar edhe regjinë e videoklipit të këngës Sus, i cili ka pas mundësi që të udhëtoj me neve. Ato e kum pas, domethënë nuk e di, si një antar të familjes. Më thonë, më ka përkroa, më ka motivu, në momentet kur për shembull ishte ndonjë qast që e humb, se ka shumë prova, e para janë dy javë, një ditë po, një ditë jo, çdo të dytën ditë ka prova, ka shumë intervista, duhet të jesh, ti presësh gjithë me mirësjellje, të kesh kohë të përkushtohesh ndaj tyre, sepse kam mësuar nga eksperiencat e tjerëve vitet kaluara që nuk është se janë dediku shumë kësaj pjesë, dhe natyrisht që mandej përshtypja që le të tjerët nuk është e mirë, edhe njerëzit distancohen edhe thjesht nga ajo që të kanë për zemër, automatikisht nuk duan të shohin, nuk duan të japin për shembull një votë me telefonin e tyre etj. Po për mua ishte e rëndësishme që të lejm një përshtypje të mirë, domethënë si ekip. Edhe ideja ime ka qenë qysh në ato formulartë kur i kemi plotësu, që i kam pas plotësu vetë, sepse nuk kemi pas një ekip që e ka mendu performansën, që ashtu. Duam një performansë sa më intime, sa më të vogël, sa më personale, me drita sa më të vogla, dhe kemi lënë një hapësirë që ata vetë, do më thënë, të zgjedhin mënyrën se si mund të duket kjo me inputin e tyre. Domethënë ata të japin sugjerimin e tyre, meqense u pa që ne edhe s'kishim një ekip të mirëfillt, ata pastaj e morën në dorë dhe e realizuan një performancë që mendoj që ka qenë ndër më të veçanta të Shqipërisë, sepse edhe nuk ka pas elemente përveç një tymi, domethënë që është lëshuar në disa momente që vërtet i ka dhënë shumë
i ka dhënë shumë kuptim kësaj performanse, nuk kemi pas ndonjë element tjetër skenik që e kemi shfrytzuar. Është diskutuar shumë që ka qenë një problematik nëse do të lejohet apo nuk do të lejohet performanca jote me ato flok. A është e vërtet? Jo. Nuk është e vërtet? Jo, sefte për në të gjaj. Hera parë tash që për në të gjaj. Ok, sepse është komentuar që mund të përfaqësoj diçka në base që nuk e di mund të komentohet negativisht në Eurovision, nuk është e vërtet. Jo, jo, jo. Bilem duke që ka pas edhe shumë për para ka pas, para me, edhe groa dhe bura dhe vajzë dhe djemë që kanë pas drejtë, që kanë pas rasta dhe nuk besoj. Në rastin tim, ndoshta ka qenë, unë për vete nuk e di, nuk e kom hasë si koment. Qëfar ndodhi me ato flokë? Ato flokë i kam në shpe. Ma murë me endja dhe i thash stafit me herë ta, qëfar ka ndodhi me flokë të rosë, thash jam i bindur, thash që i ka pre, thash edhe i banë. Flukt normal i kam në shpe, edhe kur mi preu miku jem Sameri, i thash, mos mi prejtë copa ose një nga një, po du komplet bishtin edhe ta majtë lidhur po, edhe ta rruj, sepse interesant, unë gjithmonë kujtuam për këto flokë edhe kam qef t'i kem prap, edhe pëse jam shliru shumë që i kam heqë, jam shliru edhe nga një presion që ku do që isha, në më thënë, shumë let identifikohesha, edhe gjithmonë më thristin me emër, ose qaj, ose diçka kështu, e tash normal me... Me këtë duke në re, jam më private, dhe më dhënë. Përveç, kur filloj dhe flasë, këthihen edhe, ti qenke, dhe më prizani të mjofin, është shumë interesant ka po përshtypje. Po flok t'i kam në shpe, i kisha po prapë, po jo me agjatësi, i kam bajt 13 vjetë, i kam dashë, dhe më dhënë ka qenë një zgjedhje, me plët vullnet që e kam pasë bërë. Ka qenë një pasë që identifikon shumë rënën. Dua ditë të qenë rritë nën dhe të bërë rritë nën të ka ndryshuar shumë, atë ka bërë më empatike, të ka bërë më emocionale, atë ka bërë më e pa jetën me në këndvështrim ndryshe, në base dhe muziken me e pa ndryshe. Mund të them që më ka bërë që të vendosë prioritetet shumë të sakta në jetë dhe në përditëshmëri, unë diri sa, si shanë, normal kam qenë shumë të fleksibil, edhe jam mundu me qenë shumë bashkëpunuse në gjitho ambient ose në gjitho projekt, qoftë në televiziv, kulturë ose kudo tjetër që kam qenë e përfshirë, dhe më thënë kam qenë ai personi fleksibil i cili është përshtat me orare, i cili nuk ka bë teke, dhe më thënë nëse zgjatë më shumë ose më pak ose kështu ashtu, e tash koha është ma e limituar. Unë tip emotiv kam qenë gjithmonë, dhe më thënë jam tip që udhqiqet shumë nga zemra, pa marë parasysh që normali dhe trurit dhe logika, arsyeja janë shumë të rëndësishme, po gjithsesi zemra në shumë momente më ka udhëheq edhe pa dyshim që normal, ndjeshmëria është rritë, ndjeshmëria është rritë, sepse janë dy qenje, jeta të cilve varë totalisht për teje, ata të shohin edhe nuk kanë gjbojnë asë që pa ty, dhe më thënë edhe, natyrisht që më kanë ndryshuar shumë në aspektin e kujdesit, për diri sa diri atëherë kur si jam marë me gjërat për cilat kanë të bëjnë me shtëpinë ose me këto, dhe më thënë, mande jeta natyrisht që ndryshon edhe obligimet pa dyshim janë totalisht tjera, por këta janë fëmijë të cilët i kemi sjell në jetë me shumë dëshirë dhe unë personalisht mendoj e kam prit vajzën se motër s'kam pas dhe një vajzë shumë kisha qef ta kem në jetë dhe shëqyr erdi dhe ka plëcuar. Më ka plëcu, ka përmbush. Dhe më dhe në ka qenj një lumëturi të cilën nuk e kam marë deri në vitin 2019 në asë një format. Dhe më dhe në ka qenj lumëturi ati nivele që thjesht nuk kisha nevoj dhe më dhe në të për disa ko të merësha me diçka tjetër përveç se me fosh një në time, me fëmijën tim. Dhe më dhe në ishte kulminacioni i... Një fokus 100%. Po, definitivisht. Kështu që mirë po mandej, duke i po anonë edhe Bartylin, thash, duhet të punoj sikur se gjithë tjerët që të kontribuojmë edhe për jetën e tyre, të bëjmë diçka cilësore që këta të përfitojmë për saj, edhe aty normalisht këta të dy ishin frymëzimi im, sepse po shija që fëmijët janë të ekspozuar para gjërave të cilat vërtet lënë për të dëshiruar, edhe kjo më mbrengos të i mase, edhe mendoj që fëmijët
pa diskutim që duhet të kenë më shumë opsione në jetën e tyre, qoftë për mësuar, qoftë për të argëtuar, por të gjitha të jenë këto cilësore, që ata thjesht të kenë benefite, që të jetë një bashkëtyzim i mësimit edhe i argëtimit njëkohësisht, që edhe imagjinata e tyre të sfidohet dhe ata të rriten edhe si intelekt. Kështu që po, kjo është arsyeja pse u aktivizova me 200% për punët e mia. Drego. Je aktive në rjetët sociale, regjia do të më dimoj të transmitojmë një fotografi, sepse mu më këtheve shumë mbrapa në kohë, përpisa gjithë ndjekësit e tu i këtheve mbrapa në kohë me një fotografi, të cilën ka qenë një nga periudat më të bukra të muzikës moderne në Shqipë. Këtë thëmë me bindje shumë të plotë. Të regon pak se kujtojnë atë periud kohore, tani që për e transmitojmë dhe fotografin. Oh, zotë, para disa kohë e gjeta një foto, që ishte në, është postimi para këti, këtë ka postu Vesa, unë i a bëra ripost, mbram fix, edhe e kam pas postu para një 2-3 jave një foto, kemi qenë sa po kishim arrit në aeroport, edhe të mërzitura pak me atë, edhe të gëzuara po edhe të mërzitura kur morëm vesh që qmimi i trinjvesh është vetëm për ata diri në moshën 18-vjeqare, ndërko ne e kishim kalu atë moshë. Edhe kishin orë familjarë tonë të cilët me buqeta, me lule për të nadhën zemër e kështu. Na pritë në aeroport e postovat fotografi e gjitha rastësisht edhe u emocionova par fund. Mandi Vesa mbroa me kishtë gjitha atë foto të provat në palatin e kongreseve, po, kariket e portokalta, ku po presnim në radhë edhe normalisht që ato kanë qenë kujtime të jashtëzakonshme. Këtu kemi qenë shumë pasionante. Shumë pasionante. O, zëtë shumë kemi pas dëshirë me dhanë maksimumin edhe kemi dhanë maksimumin tonë si pas kapacitetit tonë. Jemi mundu me s'jel një frymë rinore, një frymë pak më ndryshe në raport me atë që është prezentuar në festivalin e radio-televizionit shqiptuar, edhe pse problem, se festivalin e radio-televizionit shqiptuar një festival me shumë tradit, në atë kohë ka qenë edicioni 23, po ne si treja, kështu edhe, mendonim që u. I keni raportet e mira për me diskutu e ndatë periud kohore, mbase edhe një rikëthem, nuk e di. Mbrom, e ka hapë të uta një, që e një lajmë ekskluziv, të uta e ka hapë një WhatsApp grup, jemi bashka të, edhe gjitha të diskutu, atë kujtohet kjo, atë kujtohet ajo, atë kujtohet, kur erdi ja gurë. Po, pat një rikëthem, a ke diku një mesaj nga ju, nga njëra për ju? Po, nuk e di besoj që dëshira e se cilës është, sepse mendoj që publiku nga ka do është shumë, edhe në format veçant, po edhe si trijave, bashkë si ka qenë interesant. Flakarishisht dhe këngë shumë e sukseshme dhe pastaj mduket edhe ju u emruat flakarishat. Po, gjitha flakarishat. Nga kënga. Ata që, po, edhe ne u quajtëm flakarishat si trio. Po, gjithësësi ka qenë i përvoj fantastike edhe pa marë parasysh që na u premtu diçka dhe ajo nuk u realizua asë njëherë vetë përvoja ka qenë shumë e vlefshme për neve, sepse këndum në festivalin më prestigjoz të Shqipëris, ja dolem shumë mirë, si një grup nga Kosova, më ndim normal, po ati diskutime prej më të ndryshmeve, po gjithësësi të Uta dhe Vesa kanë qenë kështu pak ma skeptike, ndoshta këngën e kemi shumë të mirë, po nuk mundemi me marë ndë një qëmime, se unë të isha, pa tjetër kemi me marë që me majnë me nësi sot. Kështu që nuk e di, ka që një përvoj e jashtë zakonshme, po do të shihemi së shpejti, e ndoshta prej asaj do të shohim se qka do të dhe. Brego. Po më thotë regjia që mi drejtë fundit bisedës, unë dua një këndvështrim tëndin për situatën aktualitetin Kosovë përgjësi. Nuk e di sa ndjekë, sa ke ko për me pa televizion, me ledzu përtale, me ledzu lajme sa i përket aktualitetit social-politik, nuk e di. Më thuaj mendimin tëndë, qëfar të shqetson mësë shumë tjo, se në basen në gjithë shëshrinë kosovare momentalisht? Me thënë që nuk më shqetson asgjë është vërtet do të ishte një gënjeshtër e madhe, por mendoj që po bëhen hapa pozitiv, gjithësësi një dukurie cila më ka shqetsu jo vetë mua, po gjithë besoj që në ka trondi, me thënë gjitho qerek viti kanë qenë këto rastet e të mershme që humbin jetën gratë, besoj që në gjitho rast pa kur farfaj, dhe më thënë një
raste të cilat përfundojnë me fatalitet, familje edhe pasardhës, domethënë fëmijë të traumatizuar, të cilët padyshim që prej atij momenti nuk do ta kenë nuk do ta kenë më jetën e njëjtë. Nuk di, kjo është bërë tepër e shpesht. Ka mundësi që ka qenë gjithmonë, domethënë një dukuri e njëjtë, por ndoshta nuk e ka pas hapësirën mediatike siç e ka sot, ndoshta sot bëhet më e madhe sepse shpërndahet, janë edhe rrjetet sociale, por gjithsesi kjo më shqetëson te mase. E dyta që kam shqetëson është fakti që ka shumë raste të cilat më befasojnë negativisht të rinjët. E i kam fëmijë normal shumë të vegjël, mirë po, po mendoj çdo ditë se çka do të bëjnë këta fëmijë, me çka, po, me çka do të ballafaqohen. Imagjinoj çka do të bëjë një fëmijë, sepse shohim edhe dëgjojmë lloj-lloj raste, edhe këtu definitivisht më shqetësojnë. Nuk ka opsione që ata të kalojnë kohë kualitative, do më thënë, unë nuk po flasë për disa grupet vogla që e kanë, edhe për shembull disa prej nesh që ne mundemi me ja ofru fëmis ato hapsira dhe atë kohë që ata të kalojnë në atë format, po që ka të bëjmë për pjesën ndërmuse që nuk kanë mundësi, do më thënë, nuk ka forma organizative për të gjithë që praktikisht të organizuara për të gjithë që fëmijët që ata për shembull të shkojnë të ndjekin diçka ose të jenë diku, të mësojnë, përfitojnë etj etj. Pra kjo më shqetëson në një farë forme, por gjithsesi mendoj që kjo është përgjegjësi e gjithëve neve. Ne të gjithë kemi përgjegjësi në kët kontekst, ne të gjithë duhet punojmë që këtë ta ndryshojmë, nuk mund të presim nga të tjerët, është obligim së pari i joni si individ, edhe mandi i gjithë shoqërisë, sepse se cili nga pak, edhe e përgjithshmja bëhet më pozitive, edhe jo më shprezdënse, po më e mirë si për të gjithë. Kështu që mendoj që jo gjithmonë duhet ta fajsojmë dikë, por mendoj që duhet gjejmë forma që stimulohet pak më shumë edukimi cilësor ekstrakurrikular i fëmijëve. Këtë shoh si problematike, sepse në kohën e lirë fëmijët çka s'mund bëjnë. Edhe që ti evitojmë forma që ata për shembull mund të degenerojnë lehtësisht ose shumë me kalimin e kohës, si të orientohen ata, si të kenë për shembull mësim plotësues, po jo me detyrim, po të jetë si formë argëtimi që ata dhe e shijojnë. Domethënë ky është një dimension që vërtet mendoj që duhet të studiuar, rishikuar, edhe ku secili edhe prindrit, ne si prindër duhet, ose unë për shembull në sferën e muzikës për shembull, artit në përgjithësi, artit në përgjithësi, sidomos vizatimi, piktura, këto janë tepër domethënë se për fëmijët, për të vegjlit, për zhvillimin e tyre. Mund t'i japim një kontribut edhe ne nga këto fusha. Shumë vërtet. Nuk heq asgjë nga kjo se çfarë the, po sti bashkangjite më ndon me plot përgjegjësi. Duhet të ndruar shumë që ishën në studio, kam ende edhe shumë pyetje dhe shumë tema, po kaç kishim sa i përket këtij edicioni të fundit të kësaj sezone. U ndiem shumë i privilegjuar dhe i lumtur që ke respektuar kanapen dhe mua personalisht me ardhjen sot në studio. Ishte shumë kënaqësi, falenderoj shumë dhe jam shumë e lumtur që ja dolëm ta realizojmë këtë intervistë edhe mu duk që shkoj tepër shpejt. Shkoj shumë shpejt, e vërtet. Por uroj të shihemi në formatet e tjera, të përgëzoj se vërtet ka qenë një sezon tepër i suksesshëm. Më ka bërë shumë përshtypje që videot e këtij emisioni kanë qenë gjithandej në çdo rrjet social. Edhe më vjen mirë që ky sukses të takon ty dhe ekipit, të përgëzoj edhe të uroj edhe më shumë suksese.